أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فالندرويم صلوات السلام وتيو برسيلين بيغامبيرت عليه الصلاة والسلام فاميليستي شوكبتي ذا جيثتا تسلت ndjekin gjurëmët e ti dherën në kemet. Allah në falenderojmë që në bënd të mundur gjindë me sërish këtu në këtë vend, në kështë të pitë të Zotit Gjellë Gjellaluhu, për të kujtuar njëri qëtërin, për të mësuar diska nga feja Allahut të barëkëve të hala, ku filluam me dërset javore, ajo që kemi përmend në fillim se do të jenë dersa javore dhe cikël i derseve meselet apo çështje që i kundërshtoi dërguari Allahu dhe xhelal mushrikët, e për çështjeve që i ka kundërshtuar pejgamberi alayhi salatu selam, se ata mushrikët e llogaritshin të vërtetën me ata të cilët ishin të fortë, me ata të cilët ishin të fuqishëm, me ata njerëz të cilët kishin pasuri apo kishin emër poste shumë e radh, dhe kanë menduar se këtu është e vërteta. Dhe kështu janë bazuar derisa erdhi dërguari Allahu dhe Xhelal dhe u aprishi këtë mendim, këtë teori se nuk shkon kështu në dinin e Allahu dhe Xhelal. Nëse je i dobët, je musliman, ngritesh me din, në dinin e Allahut dhe Xhelal. Por nëse je i fort dhe nuk e beson Allahun dhe Xhelal, do të mbetesh për gjithmonë në xhenem. Dhe këta kështu u bazuan, kështu argumentoshin me argumentet e tyre se me të fortit është haku, dhe kështu kanë menduar dhe kanë vazhduar. Derisa është ardhë për nga mbele Alehi Salatu Selam dhe ju ka të reguar se kjo që e thoni nuk është e vërtet. Dhe Allahu dhul Gjelal do njëherë njerëzve ju jep pasuri, ju jep prej gjërave të dënjos, ndoshtë ata mendojnë se ne jemi më të mirë se këta që nuk kanë. Ne jemi më të mirë se muslimanët, që Allahu jo muslimanëve ju ka dhënë gjitha këto të mirat e dënjos, gjithçka që lipin i kanë. Dhe mendoj këta njerëz se me këtë do të krenohen, me këtë do shpëtojnë para Allahu dhul Gjelal. Dhe Allahu këni pa edhe të muslimanët, dikush thot se filoni është gjitur në harame dhe Allahu po jep. Allahu do njëherë e lën njeriu të zhitet në haram, dhe kjo është dënim për atë. Mirë po, luma i cili e sheket se ajo që të ka dhonë Allahu dhul Gjelal është më e mirë se atë që e ka tjetri, i cili është privuar nga gjitha këto të mira që na ka dhonë Allahu dhul Gjelal. Privohet nga namazi, privohet nga xhirimi, privohet nga haxhi e kështu me radhë. Gjitha këto punë nëse njëriu nuk i bën, çka të vinë pasuria? Edhe këta njerëz kanë pas pasuri, kanë pas fuqi, gjitha i kanë pas, ama nuk i bëri dobi. Dhe Allahu thot walaqad makannahum, thot na ju dham juve që ishin një popull i cili jetoi gjitha ju dha Allahu dhul Gjelal, dhe i thot kurejshëve se na juve sa i kemi dhonë kanë qenë disa popu që i kemi dhonë edhe më shumë. Ju kemi dhonë fuqi më shumë, se kështu janë krenuar njerëzit dhe kanë thënë men eshedu minna ku vetën, kush ka më shumë fuqi, kush është më i fort se na. Dhe Allahu ju thot e velem njera enë Allahe ledhi khalekahum hua eshedu ku vetën, a nuk e shohin se ai cili i ka krijuar Zoti Xhelel Xhelaluhu është më i fuqishëm se ata njerëz.
më i fuqishëm shumë herë. Dhe për këtë Allahu tregon në Kur'an për një popull të cilit popull Allahu Dhul Gjelal ju dha fuqi, ju dha trupa të shëndosh, të fuqishëm. Dhe Allahu i thot për nga merit alaihi salatu salam, elem të rëkejfe fe'ale rabbuke bi'ad. A nuk e shethot o ti Muhammed se çfarë je bërë Allahu popullit Ad, i cili jetoj pas Nuhit alaihi salam, popull i fort në trup, kuvet sa të duash, të fuqishëm sa të duash. Dhe Allahu dhe Gjelal i është drejtuar kështu për nga meri, thot, a nuk i ki par? E kanë thonë djetarë se si me i pa për nga meri alaihi salam, ku ata kanë jetuar shumë më herët. Allahu edhe në sure qera i drejtuar për nga meri alaihi salam, si që i është drejtuar në sure të lfil, elem të rëkefe fe ala rabbuke bi ashabi lfil. Kur ka ndodhë kjo ngjarje me elefantin, Allah po i drejtohet dhe i thot, a nuk e pave ti o Muhammed se çka u bë me ngjarjen e elefantit kur ka ardhur në Mekë? Atëherë pejgamberi ndoshta s'ka qenë edhe i lindur. Ama Allah thot, a mësove, thot, se çka ju bëri Zoti Xhelel Xhelaluhu atyre që ishin më herët? Irë me dhatil imad. Këto njerëz që kanë qenë shumë të fuqishëm, Allah ka bërë që të mbeten në histori të përmendet, që me mbërë njëri i bratë, se haku e vërteta nuk qëndron të të fortit, të të fuqishmit. Dhe Zotë i Gjellë Gjellaluhu ka përmendet shumë surë këta njerës. Dhe Allahu e bën me dije, se sa do me qenë njëri i fort, është dikush edhe më i fort se ti. Sa do me pas dije, ka dije dikush edhe më shumë. Ashtë aja Allahu Dhul Gjellal. A që ja bërë me dije, Musa s.a.s. Për një qështje të vogël, që Musa është pyetur se kush është të Benu Israelet, apo është dhonë pyetja se kush gjindet të Benu Israelet më i dishmi, Musa tha une. Jo që Musa nuk ka dasht, apo nuk e ka ditë se Allahu është edhe më i dishëm, për jakë shumë i ka shku, të thot dhe ka mënduar se tek ai popull është më i dituri. Dhe Allahu Dhul Gjelal ja ka dhënë një mësim që të shëtitet. Këni lezuar dhe ndëgjuar surët e lëkef. Ja ka dhënë një njeri dhe mi të regu se ka dhe më ditur në dënjo. Ama dhe bi këta diturit është Allahu Dhul Gjelal. Kjo është dituri absolute. Që ka dituri që asë për nga mërë e selam si ka dit. Si ka dit, asë një melek i cili e ka bajt shpallin e prej lartë në tokë. As këtire Allahu Dhul Gjelal nuk jo ka dhonë dituri, i kalon në diturin e vetë. Dhe për këtë të njerëz mbeten që të mirët mësim nga ata që vinë pas tire. Dhe Allah thot, elem të rëkejfe fe'ale rabbu këbi ad, ire me dhati le imad. Këta popuj, disa kanë thonë se kanë jetuar në Siri, disa të qërë kanë thonë se kanë jetuar në Jemen, disa kanë thonë se kanë jetuar në Egjipt. Dhe disa djetarë thonë se ire me dhati le imad, kjo imad është vend apo familje, është fis apo shka është. Si do të jetë, këta kanë qenë njerës të fuqishëm dhe kanë mëndu se nuk ka më të fuqishëm se këta. Sa që thuhet se aqë kanë punu, është të fuqishëm se edhe shkëmbint, gurt i punojshin me dorë. Shtëpit, vendbanimet, kanë qenë prej guri. Nuk ka qenë let të punojsh si njëri me guri. Po këton shifet se kanë qenë shumë të fëqishëm. Dhe kanë betë këta që vinë pas tire me morë mësim, se këta kanë qenë pasardhës të birit të Nuhit a.s. Kanë jetu pas Nuhit a.s. Dhe Allahu Dhul Gjelal dërgon një pejgamber, dërgon Themudin, dërgon Salihun e shumë e radh. Pejgamber që mi thirë njerëzit mi thonë adhuron e Zotin Xhelel Xhelalu dhe largoni këta mendime, këtë që mendoni se haku e vërteta gjindet me të fuqishmit. Allahu Dhul Gjelal jo ka dhënë këtë të mira, mi shfrizu në punë të mira. Nëse njeriu nuk i shfrizon, atëherë Allahu Dhul Gjelal do t'i merë. Edhe neve muslimanëve, të japni të mirë Zotit Xhelel Xhelaluhu, nëse nuk e shfrizon, nuk e falënderon Zotin, ai do të ndërpritet. Allah e dërgon dikun tjetër. Dhe kështu këta kanë menduar se janë më të fuqishmit
dhe nuk do t'i dëmton askush. Dhe për këtë, muslimanet kur janë mbindur, mbështetur tek Zoti Xhelaluhu, po edhe nëse humb, të morim në luftën e Uhudit, muslimanet, jo që kanë dështuar pa një urdhër që nuk e respektuan pejgamberit alayhis salam, e humbën luftën. Muslimani në luftë nuk humb asnjëherë, ndoshta e humb luftën, po ke edhe shahide. Ose fitore, ose shahidat. Këtu është. Dhe të shohim vetëm një moment kur mushrikët që kanë thirrë besën, që kanë pas një çfarë marrëveshje me pejgamberin alayhis salam, dhe e kanë thirrë këtë marrëveshje. Dhe kanë dashur pejgamberin alayhis salam ta largojnë, ta rrënjosin Medinën e pejgamberit alayhi salatu selam. E shikoni muslimanët e mirë, edhe pse ki përball shumë njerëz, e ki dënjohen kur janë në Zot i mbështetur, krejt le të shkon. Dhe për këtë Allah thot: "Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu." Kur i kanë pa muslimanët shokët e pejgamberit alayhis salam 10,000 ushtar të mushrikëve që ta rrafshojnë Medinën, dhe shokët e pejgamberit alayhis salam për rreth Medinës me ushtar dhe 4,000 ushtar që kanë qenë marrveshën brenda Medinës, e thinë edhe këta marrveshën. E thinë marrveshën dhe ju bashkangjitën ushtrisë që e kishte rrethuar Medinën e pejgamberit alayhis salatu selam. Ama këta a janë dëpsuar? Këta nuk janë dëpsuar as pak. Dhe kanë thonë, kjo është ajo që Allahu dhe i dërguar e Allahu dhe Gjelal në kanë premtuar, edhe më shumë janë bështet, janë bindur në Zotin Gjelal Gjelaluhu. Dhe Allah thot, wa ma zaduhum illa imanu vë teslima. Këtire, kjo fuqi, me gjithat ushtri, nuk i ka dëpsu, vetëm se i ka forcu edhe më shumë. E këto, Allah thot, disa njerëz janë dridh edhe prej muslimanëve, kurse munafikët ata dështun. Edhe disa prej njerëzve që ishin të dobët me iman, me besim, u dobësuan pak. Dhe këtu janë dy safët: musliman, munafik. Shikoni se munafikët thanë: "Wa idh yaqulul munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun." Ata munafikët dhe ata të cilët kishin smundje në zemër, të cilët nuk e pritshin let ballafaqimin me armikun, thanë: "Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura." Ajo që ne ka premtu Allahu dhe i dërguar i ti janë vetëm se mashtrime. Nuk mundën me bo bal me i dal armikut. Kanë menduar se numri i madh do t'i mund muslimanët. Ka qenë luftën e Hendekut, që ka qenë një luftë shumë e madhe, dhe fituan muslimanët me një gest të mirë, që një ide e mirë që ka qenë e Selman el Farisiut, me qenë një Hendek dhe me fitu një luftë muslimanët. E muslimanët kanë thonë, kjo neve vetëm se në ishton bindjen edhe ma shumë të Zotë Gjele Gjelaluhu. Për këtë një riu duhet me umbështet në Zotë, mos me haruën se ajo që në ndihmon është vetëm dhima e Zotë Gjele Gjelaluhu. Se me shiku me matematik, na muslimanët asnjëherë ndoshta as mundemi me këtë numër që jemi me i dalë për balë dikujt. Ama këta njerëz thanë, ne kemi Allahu Dhul Gjelal, dhe numri madh vetëm se u ashtoj bindjen, u ashtoj mbështetje në Zotën Gjele Gjelaluhu, dhe u ashtoj imanin edhe ma shumë. Kjo është ajo që duhet me pasnë, bindjen në Zotë, bindjen dhe mbështetjen tek Zotë Gjele Gjelaluhu. Këtë bindje që njeriu me adhuru Allahu Dhul Gjelal si në rahati, me adhuru edhe në vështirësi. Këni pasë dikush kur anë rahati, knaqët, i batet sa dush. A më kur ndodhin musibet e muslimanëve, atëra fillon dikush të dridhet. Dhe ati isha muslimanët, dhe kështu i ka po për nga mërë e shokët e vetë. Gjithë i ka netë krah për nga mërë të alesëram këtë luftë. Se ka qenë ushtri e modhe, ti delesh për balë. Dhe sahabët kanë qenë të raskapitur, duke bërë lufta, duke punu, se ata kanë pas familje, kanë pas evlat, janë raskapit. Ama kur ka qenë pyetje, dini Allah Dhul Gjelal, me ju përgjigj Zotit dhe pejgamberit alayhi salatu selam, kanë qenë të parët. Ama sot na si musliman
shumë pak mbështetje është e Zotit Xhel Xhelaluhu. Mendojmë se me një numër që e sheh armikun do ta mund një ushtri të muslimanëve. Kur jemi me Allahun, Allah është me neve. Dhe për këtë edhe pejgamberi alayhi salatu selam kur është kthy prej Uhudit dhe Ebu Sufjani i qënë selam, dhe të kemi më taku që njëhet një histori islame si Gazvetul Bedr e Sugra, vitin e dit, lufta e Bedrit e Madhe, pastaj në vitin e tret, ndodhë Uhudi, e mas Uhudit, Ebu Sufjani thotë se kemi më taku edhe në një vend. Kjo është e që besimtari duhet mbështetit e Zotit Xhel Xhelaluhu. Allah thot, po do njëherë na i lexojmë, po nuk po e hin zemër mirë njeriu ajo që po e lexon. Allahu mjafton të thot, vëmën jetë vëkel allallahi, fëhën e hasbu. Kush i mbështetit Allahu dhul gjelal, i mjafton. Vetëm këta jetëm i mbërë në mbështetjes në Zotë, vëllaj, kemi me qenë njerëzit më të lumëtur në dunjën e akhirat. Dhe për këtë, më herët, muslimanët, kër i ka thonë dikush, ki frikë Zotin Xhel Xhelaluhu, a jetet që kanë bojnë me bindjen, bështetjen e Zotin Xhel Xhelaluhu, nëse ka pasë në dorë dishka, kër i ka thonë dikush, ki frikë Zotin Xhel Xhelaluhu, i kanë dridhë dorë dhe i ka ra prej frikës që i kanë pasë. Ka zonë vend kjo fjallë në zemrën e tire. E sot muslimanët lexojnë a jetet, lexojnë Kur'an, nuk po bënë dobi në zemrat tona. Për këtë, duhet me lutë Allah dhe gjelal që vazhdimisht atë që e lezon njëri u t'i bëndobi. Kështu kanë qenë sahabët e pengamberit alayhi salatu wasalam. Kështu kanë qenë se lefi i kanë lezuar dhe kanë jetuar me librin e Zotit Xhel Xhelaluhu. Ne i lezojmë ama vetëm mishfletu ajetet, mishfletu gjuzet kështu me rënë. Ata i kanë lexuar dhe kanë punuar, ne kemi me lexu e s'kemi me punu, kështu është dunjoja. Dhe për këtë kanë qenë njerëz që nuk ju kanë frikë askujt, kur ka qenë pyetje, dini Zotit Xhel Xhelaluhu. Dhe kështu kanë menduar këta njerëz se fuqinë që e kanë, nuk do t'i ban dëm askush. Pa Allahu Xhel Xhelal, më njëherë që jo ka dërguar, i ka bo pike pesë, i ka shkatruar atë popull, i ka shkatruar popujt me era dhe me lloj-lloj shivi të fort, e di ndonjëherë ndoshta edhe gurju ka xhujt Allahu xhelal në vend të ujit. Se kështu kanë lip ata. Kan thonë se kjo është vërtet kur janë drejtuar pejgamberëve të vet, kan thonë ne dërgon Zoti ndonjëherë edhe gur ta shohim se është për ne. Dhe kur i ka dërguar Allahu kan thonë au po i bin pishman se çka tham. A keni lip kët Allahu ta dërgon. Dhe për këtë njeriu duhet me pas kujdes ndonjëherë se çka po flet, se e shkruan në lekët. E si ta shkruajnë është vështirë, pastaj se a do ta fshin dikush ajo. Kështu kanë qenë bindur njerëzit se vetëm fuqia, shëndetin që e kanë pas, trupat mdoj kanë menduar se nëse gurin e gdhendin kanë me qenë në hak. Ama Allahu Dhu Zilal ju të regoj se një erë të cilën ua ka dërgu kanë hub gjitha ta njerëz që me mbet edhe ndoshta në histori. Dhe e dita që e kundërta e kësaj, këta njerëz kanë thonë se haki është me të fortit dhe i kanë nënshmuar të dobitit, ata të cilët kanë qenë të lisht, kanë thonë me këta smundet me qenë asë njëherë e vërteta. Dhe kështu janë drejtuar për nga Amerit a.s. duke i thënë, e nuk minu vëtë të beake erdhëllun, a na tije me të pasu, e tije kush po të shkonë mas, vetëm që ata që s'kanë vlerë që ata dobtit të cilët nuk i këshira s'kush. Amë i dërguar e Allah Dhu Gjelalu ka bërë me dhije se këta janë shokët e vetë. Me këta njerëz e ka përhop dinin e Allahu të barëkëve të ala. Me abu me dhije se një shok i pejgamberit alayhi salatu selam i cili ka qenë një dobët, nuk ka qenë me veshje të mirë, amë ndoshta ka qenë prej xhenetlive, i përgëzuar prej dunjosë. Për këtë, pejgamberi alayhi salatu selam i ka përgëzuar disa djem, disa shokët vetë me xhenet, që ndoshta tek njerëzit nuk është duke i papshëm, nuk është duke i bukur.
Dhe kështu, këta njerëz thanë se na nuk e pasojmë, nuk i shkojmë mas, kujt për nga Merit e Selam, se këti i shkojnë krejt ata që s'kanë vlerë, po i shkojnë disa njerëz të cilët nuk janë të ditur. Dhe për nga Merit e Selam të shikojmë vetëm di momente se si ka përgëzuar, si është silur me shokët e vetë, për me bo me dije se këta janë ndoshta të paveshur, s'kanë pamje në veshje, se fukarëllëk, vërfrije ekstreme, ama iman kishin këta njerës, e doshin Allahun dhe pejgamberin më shumë se shpirtin e vetë, dhe ishte një gjali i ri, i cili prej katunit në qytet, në Medinën e pejgamberit e selam, bi këtë gjera të cilët ishin prezent në katun, për nuk ishin në qytet. Dhe kur vinte, i binte diska pejgamberit e selam prej katunit, dhe i dërguar e Allah du Zilal, i përke diska prej qytetit. E njëherë, erdhë ki shoki pejgamberit e selam, i cili kishte emrin Zahir, dhe kapi pejgamberit e selam prej mbrapa dhe jam sheli sint. Dhe po i thotë, kush po e blen këtë robë? Njëherë nuk po e din, pas një kohë e vërejti se është për nga meri alihi salatu sëram. Dhe kisa abi me ndonë se nuk do të blen as kush, dhe i thotë, ja Rasulullah, lënë të gjithë një ka esidi. Dhe nuk ka kush që më blen mu, ja Rasulullah. Nuk jam i pashëm, nuk duke mirë, i veshur, jo. Kush më blen, thotë, ja Rasulullah. Për me abu me dije, për nga mërë alehi salatu sëlam, këti gjallit të ri, dhe gjitha tire që ishin në mes të ati vendit, në rrethin ku jeton të për nga mërë alehi salatu sëlam, tha bën të galin, ti tha je shumë i shtrejnë tha je të zotit gjele gjelaluhu. E këshu këta njerëz kanë mënduar se këta shok të për nga mërë alehi salatu sëlam, janë të varfur, dhe nuk vlejnë as pak, nuk mundet me qenë e vërteta me këta, dhe për këtë, Allahu ka dërguar për nga meri në Resulam, që me abu me dije se ju këtë gjire, këtë mesele që i kini mendimet tuaja, që nuk keni argumente, folni me atë që ju e doni, nuk keni të mbështetur në argument. Erdhë për nga meri në Resulam dhe ju tha se me të fortit nuk është haku. Dhe erdhë dhe ju tha, ju nëse mendoni se të varfërit, këta të dobtit, të cilët janë të lisht, nuk janë askush dhe s'mundet me qenë haku, këta janë shokët e mi të varfër, pa me këta është haku. Dhe për atë, për nga merë i tha, ti je shumë i shrejnë të këzuat i gjele gjelalu. E me thonë për nga merë, në selam, je shumë ti, shumë vlenë të këzuat i gjele gjelalu, ka qenë përgëzimi madhë. Dhe për këtë, një sahabi, Gjulej Bibi, i cilin vintet e për nga merë, në selam, dhe ndonjëherë mungonte, dhe për nga merë, në selam, një ditë tha, ku është filoni? Kua tha Gjulej Bibi, tha se s'po e shotha, edhe ishë po martu. Dhe një dit i tha, u Gjulej Bibi, tha, aspo martuasha? Kur tha du të martuasht, tha ti? Dhe tha, ja Rasulullah, tha, njëri i varfër, tha, kush është ai cili më jap një vajzë që unë të martohem? Tha, ti a don të martuasht, tha. Dhe i tha, ja Rasulullah, prapi, thot, du të martohem, po varfëria më ndalon. Dhe thiri, një ansar për nga merë e selam dhe i tha du të kërkoj dorën e bjes tënde dhe i uzu shumë mendoj se për nga merë i për vete për e lip dhe i tha për nga merë e selam e du dorën e bjes tënde dhe i shkoj në shtëpi për të tregu se kështu pëndodh dhe normal se cili ka pas dëshirë që tjetë mik me për nga merë në lehi salatu selam dhe u këthi dhe i tha poja Rasulullah mirë për nga merë e selam i tha jo për mua tha nuk e lipi dorën e bjes tënde për mua, tha, po e lipi për kënd, e lipi për Gjulej Bibin. Kur i tha për Gjulej Bibin, edhe në ndoshta kishim reagu ashtu, si cili ka dëshirë ta ketë një dhëndër, ta ketë të bukur, të mirë, ketë pak pasuri që mos ja bën gajlën dërtin bjes së vetë. Dhe shkoj në shtëpi, dhe kur i tha se Gjulej Bibi do djetë dhëndëri, apo dorën për të cilën, e lipe nga merë, se nëmë bjën tona, Gjulej Bibi, ata nuk pranuan, baba dhe nona. Mirë po shikoni vajza e cila ka pos din, e cila ka dit i pranon urdhërat e për nga merit, tha, o bobem, tha, a di kush është, të themë mësit, si thuët të na.
pejgamberi alayhi salatu selam, si më kthi tha kët urdhër apo kët kërkesë pejgamberit alayhi salatu selam? Tha asnjëherë, tha nuk e kthej, tha fjalën e pejgamberit alayhi salatu selam, tha prap. Dhe unë thot pranoj se dinte se nuk mund me qenë një gjë që e kërkon pejgamberi selam të jetë keq. Atëherë baba i tha, "Sh'anuk", tha, "kjo është çështja jote, çka do të bën?" Dhe është martuar pas një kohe. Shikoni se çfarë gjalli ka qenë kë njëri. Në një luftë secili i kërkon vetët dhe i thot pejgamberi, "Hel tafkadun tufkadun ahadun?" A ju mungon dikush, ajo mungon secili, thot vallahi ya rasulullah, më mungon ki. Pas një kohe prapë vet. Pejgamberi selam pritet, ata ti thon ti apo të mungon dikush ya rasulullah. I pyet prap, secili thot ki më mungon. Atëherë pejgamberi alayhi salatu selam i tha, kur i than ata se ti atë mungon dishku, tha po, mu tha më mungon xhulebibi. Këtu është ajo që nuk e refuzoi kjo vajzë. Dhe i mbitur dhe i kishte për rreth vetit 7 mushrik. Dhe për këtë i tha pejgamberi, ti jep sikurse i tha, i tha pejgamberi selam, tha unë prej teje ti prej muaje. Dhe thot, jemi shumë ofër unë dhe te o xhulebib në besim. 7 mushrik i kishte mbit dhe e kishin mbit xhulebibin. Ki është shoku i pejgamberit alayhis salam, i varfur por dëshmor, për të cilin u kujdes pejgamberi alayhis salam edhe në luftë, edhe pas se që është vrarë. Kështu njeriu duhet me i perceptu, me i morë fjalët e Zotit xhelaluhu, e mos më kronu asnjëherë me pasuri e as me fuqi. Se Zoti xhelaluhu vetëm thot kun fejkun, kaq nuk i duhet Allahut fjala e tretë. Bëhu edhe bëhu. Nuk ka kush prej melekëve që ja kthen fjalën Zotit xhelaluhu. Këtë sa kanë menduar se haku është me të fortit, Allah i ka shkatru. E nëse kanë menduar se me këtë dobtit nuk është e vërtetë ta hakus mundet me qenë, Allah ju ka pru shembo, ju ka të regu. Se këto janë shokët e pejgamberit a.s. që nuk i frikën askujt, kur është në pyetje din një Zotit xhelaluhu. Dhe për këtë, në këtë luft, që është quajtur lufta e vogël e Bedrit, se janë taku në rrugë, mes Mekës edhe Medines, prit pejgamberin selam 8 ditë që të vjen Ebu Sufjoni. Mire, po fillon Ebu Sufjoni të thot, koha është nxehtë, nuk mund të dalim kështu. Dhe dërgon një njeri në Medine për të friksuar para se të del pejgamberi alayhis salam, shokët e pejgamberit alayhis salam, cili ka pasur emrin thuhet Nuaym bin Mas'ud. Ka thënë, "Keni kujdes se janë të bu mushrikët." 2000 ushtar, muslimanët 1500 ushtar. Del pejgamberi selam 8 ditë. Dhe Allah thot, "Alladhina qala lahum an-nasu", ata të cilët ju than, "Innan nase qad jama'u lakum." Edhe pse kia ka qenë një që ka thonë, "Keni kujdes." Allah dhe xhelale ka prun shumës. Se kia ka qenë një, ama e ka pas edhe ata të cilët janë brapa të njëjtin mendim. Edhe kia ka menduar si ata që ta luftojnë pejgamberin alayhis salam. Fëkhshauhum, ka thonë, keni frikë mushrikëve, Ebu Sufjanit. Shikoni se muslimanët si kanë reaguar, fezadehum imana. Prap, ju ka shtu imani. Dhe kanë thonë, "Wa kalu hasbun Allahu wa ni'mal wakil", na mjafton Allahu, dhe Allahu është mbikëqyrësi më i mirë. Këtë fjalë kanë thonë dietarët, se ka thonë pejgamberi alayhis salam, dhe ka thonë Ibrahim alayhis salam, ku thot Ibn Abasi, ka thonë Ibrahimi, "Hasbun Allahu wa ni'mal wakil", hine ulkia fi nar, kur është hudhë në zjarmi Ibrahimi alayhis salam, e ka thonë fjale e fundit në një transmitim që ka orë, se fjale e fundit e Ibrahimi që e ka thonë është kjo, "Allahu mjafton", dhe është mbikëqyrësi më i mirë, dhe është hudhë në zjarmi. Dhe ka thonë pejgamberi alayhis salam, kur kanë menduar njerëzit të afrigin pejgamberin alayhis salam, se Ebu Sufjani po vaje skartiç 8 ditë kanë ndajtur pejgamberin alayhis salam, plus kanë bosh tregti sahabët dhe janë kthyer të pasur, i kanë prit aty, nuk ka ardhur Ebu Sufjani. Ama muslimanët as pak s'janë dëbsuar. Dhe për këtë Allahu dhe xhelal i tha zjarmit, "Ya naru kunu bardan wa salama", bëhu iftoft dhe bën shpëtues. Dhe për këtë kanë thënë dietarët, më pason vetëm me u bë iftoft, ndoshta do ta kish mbit ftofti. Dhe për këtë ka thënë Allahu dhe xhelal, bëhu iftoft dhe bëhu shpëtues për Ibrahimin alayhis salam.
e tha pejgamberi selam kur i tha njerëzit se janë mbledhur mushrikët dhe duhen të luftojnë. Tha Allahu na mjafton. Kështu duhet njeriu me u mbind te Zoti xhelaluhu, mës me u frik për armikut, me lexu mirë librin e Zotit xhelaluhu, me pasë kur jemi të mbindur, mbështetemi mirë te Zoti xhelaluhu dhe me qenë me numër shumë armiqtë e Allahut xhelal janë pak. Kështu duhet me besu në Zot. Kështu me qenë të bindur në Zot, ashtu siç kanë pas bindje të fortë sahabët, që njeriu edhe me pas përballë këtë dënjon, ti duhesh me di se nuk humbas pak, fitove mirë nëse nuk fiton, nëse vritesh ki me shku shehit, nuk humbas pak ti si musliman. Dhe për këtë ju tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha katlahum finnar, tha këta që kanë vdek prej mushrikëve në Uhud, tha janë zjarr, xhenem, e ton tha janë shahida. Edhe pse e kanë humbur luftën muslimanët. Apo na prapë s'kemi humbur, se ka shahida e me lejnë e Zotit xhelaluhu, këta kanë me ndërmesu për të qerrët. Prapë ka me qenë mirë për muslimanët. Thash këtu çështje ka shumë. Po vazhdojmë inshallah dillave tjera, nëse Allah do zelal na jep imër dhe me morë mësim, jo vetëm me te i kalu këto çështje, me pasë këto çështje janë prej dinit, nuk janë vetëm, sigur se shpesher njëriu e lexon një tregim në Kur'an vetëm për me pasë çka ka ndodhur. Për tregimet ngjarjet në Kur'an duhet me i lexu mirë dhe me morë mësim. Allah do zelal edhe pejgamberit ja ka treguar me i tregu se çka ka bërë Zoti me popujt të cilët i kanë përngjëshruar fjalët e Zotit dhe të pejgamberëve, dhe me morë mësim gjithashtu. Se edhe neve mund me nëndodhe që ju ka ndodhen popujt më herët. Nëse njëri ju e lenë rrugën e Zotit xhelaluhu, Allah dhu xhelal do të adërgon dënimin. Do shte me shkatru jo, po ndoshta do të ngushtohet rrethi jeta ku jeton. E për këtë, këtë të mira që ne ka dhonë Zotit xhelaluhu, me shprizu, me falëndëru Allahu dhu gjelal që nëse vjen momentit ngushtuat rrethi, atëherë ki me qka me ju drejtu Zotit Gjellë Gjellalu, ashtu si që janë drejtu atat të cilët kanë betë në shpeth, se cili i është drejtuar Allahu dhu gjelal me një pun të mirë që e ka bo, vetëm për hirë të Zotit Gjellë Gjellalu. Nëse në rati, nuk e adhuron Allah, nuk bën ibadet shumë, luqe shumë, pun sket mira shumë, në vështirësi si ke me ju drejtu Zotit Gjellë Gjellalu. Shumë fështirë që Allahu me tu përgjigjë, dhe nuk ki ndonjë punë ndoshta që e ke bërë vetëm për hir të Zotit Gjellë Gjellalu, që e di vetëm ti edhe Allahu. Për këtë duhet me pas njeriu një punë mirë, me ditë vetëm ti edhe Zotit Gjellë Gjellalu, që me mbet ndonjëherë në vështirësi, me thonë o Zot, nëse nga kjo punë që e kam bërë për ti, ja Rab, çel mi rrugët, çel mi rrugën që ta kaloj këtë brengë. E këta të cilët kanë bënë shpellë, se cili ka pas ndonjë punë që e ka bërë për hir të Zotit Gjellë Gjellalu, dhe një gur i madh të largohet nga shpella, pa e largu askush, këtë vetë fuqia e Zotit Gjellë Gjellalu e ka bërë, dhe puna e sinqertë që ka qenë për hir të Zotit Gjellë Gjellaluhu. Wa qulu qawli hadha fastaghfirullahu li wa lakum fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Allah është mirë ndonjë në ahiret.